Så det blir ska i soros det sinjalizimit jashtë me keni pranuar gjatë periudhës fundit vitit të fundit. Gjatë vitit të kaluar kemi pranuar 20 raste, nga ato 18 janë trajtuar gjatë vitit 2023, ndërsa 2 të fundit janë trajtuar në fillim të këtij viti. Do të kemi pasur gjithsej 20 raste sinjalizimit të jashtë. Sa prej tyre kanë qenë suksesshme në trajtim? Si përqindje nuk mund ta them shumë sakt, po kemi pasur disa raste që kanë shkuar si informata në prokuri. Por nuk kemi pasur ndonjë rast shumë të rëndësishëm, ta them vërtetën. Ne ende jemi duke kërkuar një rast i cili na ndihmon neve që të bëjmë një prezantim më të mirë ndoshta edhe të mënyrës se si po funksionon sistemi i sinjalizimit. Shumica nga rastet i kemi refuzuar, është shumica dërmuese tyre, mbi 70%, sepse nuk kanë mundur të kualifikohen si raste sinjalizimit, sepse nuk i kanë plotësuar dy kushtet bazë që kanë të bëjnë, nuk kanë qenë të ndërlidhura ose me punësim me institucionin, apo nuk kanë pasur të bëjnë me interes publik, por kanë pasur kryesisht ankesë për çështje personale. Do të shumë nga ato, por kemi pasur edhe në çështje nuk gabon 3 informata që kemi dërguar në prokuri për raste që ndërlidhen me sinjalizim. Këto 3 raste në prokuroria, e dini ku janë, në çfarë procesi janë, edhe zakonisht të raste që shkojnë që referohen prej AKK-s në prokurori, që shpërfundojnë? Te rastet fatbarësisht, nga, po besoj nga 2 vitet e fundit, kemi përmisuar marrëdhëniet me prokurorinë e shtetit, me zyrën e kryeprokurorit të shtetit, dhe informohemi çdo herë për statutin e rasteve të tona. Ne kemi pranu informata që ato janë dërguar të prokuria, e cila ka, do të mbulon geografikisht hapësiren ku ka ndodhur shkelja, por nuk kemi ndonjë informacë deri më tani, të paktën për rastet e vitit kaluar, se a ka përfunduar hetimi që e zhvillojnë ata apo janë mbyllur si raste. Do të për ato nuk kemi ndonjë informacë. A ka rastet mjaftueshme të sinjalizimit, cilat sfida i evidentoni në baza ditore? Nuk ka rastet mjaftueshme fillimisht. Ka mjaft raportime, por jo që mund të klasifikohen si sinjalizim. Thot, në qësë i kemë pasur vitin kaluar vetëm 20 raste. I bie një rast të gjysmë në mujë.